Të gjithë dhe përgjatë verës kanë mendojnë për pushimet e tyre, si do t'i harxojnë, ku do të shkojnë, etj. Por një alternativë e cila duket edhe pak më ekonomike dhe të bën që të shikosh shumë shtetet e Evropës është ajo që ka zgjedhur Ili, por për të mësuar më shumë detaje për këtë eksperiencë, do të lidhemi live me të. Përshëndetje Ili. Përshëndetje Greta. Si erdhi ideja për këtë udhtim në gjithë Evropën dhe na ndaj ndonjë detaj lidhur me këtë eksperiencë, me këtë udhtim? Mua më pëlqen motori, udhtoj me motor prej kohësh, vite të ndryshme në vende të ndryshme. Kjo është hera parë që marr një udhtim kaq të gjatë. Udhtimi më parëshëm ishte i vitit kaluar, ishte rrotull Ballkanit. Greqi, Ky Ili, sikurse duket nga fotografia që kam ndarë në ledin tim, thot 5500 kilometra, e ke shpërndarë dhe tregon edhe itinerari në shtetet të ndryshme, mes për mes Balkani dhe më pas në Evropë. Po, kjo është harta faktike e kryer udhëtimit. Po thoje që më përpara ke bërë një udhëtim? Si të lutem? Po thoje që më përpara kishe bërë një udhëtim në Ballkan, por është ja hera e parë që ke vendosur të vizitoje gjithë Evropën nëpërmjet kësaj eksperiencë, këtij udhëtimi. Po, udhëtimi më gjatë i më para rendës ishte afërsisht 2000 kilometra, vetëm rrotull Ballkanit, Greqi, Maqedoni e Veriut, Kosovë. Ky ishte një iniciativë pak më e madhe, ishte gati 3 herë e njëjta sipërfaqe. Ishin 13 shtete dhe një pjesë e madhe e rrugës e kaluar në autostradë. 13 shtete për sa ditë? 15 ditë. Edhe nisa në datën. Edhe gjithë do pyesin sa karburant harxove dhe sa shkoi kostoja e rrugës për të parë 13 shtete evropiane. Karburanti shkoi pak më shtrenjtë se çdo ishte për shkak të rritjes çmimeve kudo në Europë. Por motori im harxhon relativisht pak, kështu që ishte parafërsisht 350 euro për pjesën e karburantit. Po, më shumë para janë, diçka mbi 100 euro janë harxuar edhe për tollet e autostradës, cilat në Europë përgjithsisht janë të larta dhe një pjesë e madhe e rrugës është me autostradë, që që rrjedhimisht pati edhe një kosto të tillë. Ndërsa pushimet në total, shkuan pothuajse sa kisha bërë 15 ditë në jug të Shqipërisë. Por ja vlen sepse ke vizituar 13 shtete nga ana tjetër, plus ke një kujtim pak më ndryshe, një eksperiencë në gjithë Evropën me motor, kështu që mund zëvendësohet ajo fundjava duket. Ose ajo ato 15 ditët e jugut me këtë eksperiencë, me që kushto ka njësoj. Po, pa tjetër, jo, unë miqtë e mi e dinë që unë nuk jam në i fanë si madhi plajit, kështu që për mua udhëtimet me motor janë pushimet perfekte. Është një mundësi shumë e mirë për të parë sa më shumë vënde dhe në kitën kohë për të kaluar sa më shumë kohë në udhëtim. Ne shpesh e kemi parë qytetet evropiane në përmjet udhëtimeve me avion, dhe s'kemi padur mundësin që të qikojmë qyteza më të vogla gjatë rrugës ose panoramën. Ky udhëtim mundëson që përveç parjes e qytetit, ose motorit lehtëson që dhe kur shkon në Berlin apo në Paris të mund të kesh lehtësi për të lëvizur për shkak të trafikut, nuk e nevojë të përdorësh as transport publik ose të marrësh taksi. Por në ditën kohë ti ke mundësi që të shikosh edhe qytete që janë më të vogla. Nëse shikon një qytet të bukur, rrugës hap krahun, dalon, viziton, është një udhtim që për ata që janë fansat motorit, ose mbase ata që janë duan më pak rrezik dhe çik më shumë komfort, mund të ishte një mundësi për ta bërë me makinë. Ili, edhe një pyetje të fundit, ndërkohë që unë po kaloj disa fotografi që ti ke bërë motorit në vende të ndryshme të Evropës, a është një eksperiencë e cilën mund ta bëjnë të gjithë, është e mundimshme? Ka ndonjë vështirësi për ata të cilët ndoshta duke dëgjuar ty do duan ta provojnë këtë eksperiencë? Më duhet ta pranoj që është pak e lodhshme, por që nëse provojnë, eksperimentojnë më përpara me udhime më të vogla, më të shkurtra, padyshim edhe u pëlqen, padyshim që udhime më të gjata janë hapi i radhës. Kështu që qëllimi ime do ishte provojeni në fillim me pak dhe pastaj mund të kaloni gradualisht në udhime më të gjata. Por që padyshim është. Faleminderit.